Njëri i vogël, Donald Veshaj, përballet me atë që nuk e priste në rrjetet sociale. Edhe pse ka disa muaj që nga nata finale Big Brother VIP, Donald Veshaj vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes. Aktori humorit theksoi disa ditë më parë me deklaratën e parë publike pas daljes nga shtëpia e famshme, se kishte mbyllur disa kapitur që nuk duhet i kishte hapur dhe se po përpiqej të rifiton të borëm. Së fundmi, aktori është përballur me disa komente të ashpra për shkak të një postimi që ka bërë. Krahas një fotografie ku shihet duke buzëqeshur, Donaldi ka shkruar: "Thjesht bëni atë që ju bën të lumtur." Këtë fjalë kanë shkaktuar reagimin e shumë njerëzve të cilët i kanë vënë në pamënyrën se si ai u sol me triksëm. Po, të gjithë e di lumturinë tënde dhe e në gjendje që shkel çdo njeri. Me lëndut çdo njeri dhe me shpik lart e poshtë mbi gjitha këto gjërat që ti ke bërë. Kanë qenë shumë komente të cilat, sigurisht, nuk i kanë pëlqyer Donald Veshaj dhe kanë qenë të lidhura pikërisht me Beatrix Ramosaj dhe lidhjen që ata të dy patën së bashku.